Përshëndetje, përshëndetje dashumish, takohemi së bashku me Pa Gjurmë këtu në Report TV, ku këtë mesditë do sjellim historinë e një 35 vjeçari nga Shkodra, i cili fatkeqësisht nuk pati fatin të rritej nga prindrit e tij biologjik, por u rrit në institucion, pikërisht në shtëpinë e fëmijës Shkodër, aty ku kaloi dhe vitet më të errta të fëmirisë, ku pas pak do ta rrëfej gjithë jetën ky 35 vjeçar. Do sjellim në pjesën e dytë të dashurmish një tjetër histori të dhimbshme nga një fshat i largët i Pogradecit, një nën e cila është 38 vjeç, ka 3 fëmijë të mitur, në një farmirë është braktisur nga bashorti dhe jeton në qiell të hapur. Vetëm pas pak do të jetë nëna me vajzën në studion e emisionit Pa Gjurmë, por e nis pikërisht me historinë e Spartak Sofias, si jetimi i cili u rrit në përdyert e institucioneve dhe sot është 35 vjeç dhe ka marrë guximin të jetë në studio televizive dhe të rrëfej atë që ka përjetuar dhe ka kaluar në fëmirinë dhe në rininë e tij pikërisht në Shkodër. Ai ndodhet me mua dhe unë menjëherë e përshëndes. Spartak, përshëndetje dhe mirë se erdhe. Përshëndetje, faleminderit shumë për thjen tuaj. E në fakt ishit ju që na kontaktuat më njëherë pasi pat emisionin e Klodianit. Klodiani i cili gjeti nënën në studion e emisionit Pa Gjurmë dhe më njëherë na kontaktuat, jo vetëm ju, por na kanë kontaktuar shumë miq dhe shok të Klodianit që jeni rritur bashk brenda institucionit në shtëpinë e fëmijës Shkodër. Po, po, është vërtet. Është vërtet. Se po ju çum Spartak i Sofia lindur në dorës banues në shtëpinë e fëmijës Shkodër. Fërë të kështetë se mblis nana, ka të vjeqë. Në mos në 4 vjeqare keni humbur nanën. Sigurisht. Dhe në fakt, e ndjera nëna juaj, në datën 1 mars të vitit 1986, sot e një jetë binjakët. Pa, sigurisht. Ju dhe vlajnë. Vlajnë e kam smurë. Si quhet vlajnë? Elvis. Elvis, dhe të dy patët fatin që ditë që erdhe në jetë të liëshit në institucion. Por sa të mbritni veten, Spartak, e kuptoj, e keni shumë të vështirë për të folur për atë që keni kaluar. Ne do ndjekim fillimisht një kronik, një material që ka përgatitur kolega jon Elda Lamja dhe rikthehemi në studio për të dëgjuar rrëfimin e këtij jetimi nga Shkodra. Si këta jetim të strehës vorfnore në vitet e pushtimit të Shqipërisë nga Italia fashiste gjatë luftës së dytë botërore, për 35 vjeçarin Spartak Sofia dhe vëllain e tij Binjak nga Shkodra, historia është përsëritur. E lindur në vitin 1986, ata u braktisën nga prindrit, sapo erdhën në jetë në maternitetin e Durrësit. Për shkak të kushteve ekonomike, dy djemtë nga 5 fëmijët e familjes Sofia përfunduan në Befotrof, kurse po mbushën moshën 4 vjeçare, u dërguan në shtëpinë e fëmijës Shkodër. Jemi të qitë, janë jeti të shkretë, gjyna. Po më i punën të ndë ti. Ti këtu? A për rrugën edhe ti? Jur, a shtu? Jo të tjerë ngrohën në djelë, hajë. 35 vjeçari vjen të rrëfej fatin e trisht dhe jo vetëm, jetën e zymt që u desh të jetoni në ambientet e asaj strehe, që për ta do të kthehej në makthin e ditve. Sa herë nuk ngopnin dot barkun me bukë. Spartaku e ka të vështirë të mbaj mend imazhin e nënës së tij, pasi ajo ndroi jetë kur ata sapo kishin nisur rrugtimin e tyre të vështirë në institucion. Me babain gjallë, dy vëllezërit e tij bashkë me motrën jetojnë në Durrës, në të njëjtën shtëpi me të atin alkolizuar. Ata nuk kanë asnjë kontakt me njëri tjetrin. Distanca mes tyre nuk i ka penguar, por hendeku që thelluan vitet nuk la mundësi për kapërcimin atyre mureve të institucionit për dy djemt binjak. Në emër të djemve dhe vajzave që u rritën në këtë shtëpi fëmije, Spartak Sofia vjen në Pa Gjurmë të denoncoj për herë të parë kushtet skandaloze ku ata u rritën, kur shpesh të pangrënë të tunuar, të qethur si këta jetim në filmin Lulkuqet mbi mure, fati u kishte dhënë shuplakën e dytë. Sikur të mos mjaftonte gjithë ky kalvar vuajtjesh, ku përtej atyre mureve bashkëmoshatarët e tyre jetonin të tjera ëndra, në prag të ndryshimeve të mëdha në vitet 90, e vetmja dëshirë për këta djem dhe vajza ishte buka e përditshme. Ende dhe sot ky brez i 30 vjeçarëve jetoi në kushte skandaloze në statusin e jetimit. Në një godinë me lagështi në qytetin e Shkodrës, 32 jetimët kalojnë ditët dhe netët me këtë fat të tyre të përbashkët, që përcaktoi për ta të njëjtën diagnozë.
Kjo është jeta e Spartak Sofia, dashumish, ky 35 vjeçar, i cili erdhi në jetë pikërisht në datën 1 mars të vitit 1986 në qytetin e Durrësit dhe u la së bashku me vllajin binjakë në spital nga prindrit biologjik dhe më pas u rritën në shtëpinë e fëmijës Shkodër. Spartak. Unë ishe në jetimore në Shkodrës, faktikisht nana që më ndiq, dhe problemi është që unë ku flas për veti, flas për gjithë të jetim. Që to i një vetëm shkollë, për ta në Shqipëni. Ideja që unë, kërë isha unë një atë institucion, ata jetim shokmi që kanë kemë para me, jo këto, po gjithë konë medjave, është diqa reale që kanë folë për jetimat. Ato është një katastrofë, një gjopë papame. Ju morët guzimin pas i dëgjuat Klodianin, që li denoncoj ato vitet, vite burgu i që vajti, një institucion, dhe mërë të guzimit i ishit edhe ju në studio. Sikurisht, me dalë të dy i palë, të dy i muhabe, sepse nuk është gjarë rrënë, këja është gjarë rrëale. U ishme një kohë, në kena patë një bodrum në rrashin, aty në hirëshin hithra, për në kena kena vergjim pëse u rejnoshim, dhe kemi patë djathin një kaqë, një në shkotoshin një kaqë, doshim më hangër bukë, prapë masërajt nuk në epshin bukë, vishim suset me qanta bashkë, dashim me qanta plotë, një atë kohë, bëjë tjërë ku anë kënë vetë, jo së përësë, së përësën kënë vu kamera. E kuptoj klasin për vitet kër ju keni qënë institucion? Sigurisht, sigurisht. E lështë. Pra, ushimin, po më deklaroni që e mërënin edukatoret? Sigurisht, sigurisht. Nga që duhet nga magazinje e dhe jenë të edukatore. Se magazinje ka qizë e të magazinës. Dhe linin juve pa bukë? Sigurisht, po. Sigurisht, do mas berës, berës ju dërguar në bodrum? Bashë një bodrum, edhe së përdesh është në bodrum atë i të fjabit. Pra, brenda këti institucioni, shtëpisë e fëmijës, ka një bodrum? Brenda, brenda. Ka një bodrum dhe... Asi punë kalendarit atë i. Po, dhe fëmijët... Dhe atë i, fëmijët i vejnë mrapën i rrajnë, edhe sot për sot. Më thëmë vejtë, më shpipi gjo. Sepse atë i ka dojnë nuk ka kamera, është në kalendarit natët. Është do fëmijë që banë në zhurm, ose i për i murit, e luj plek, për me kërku ushimin ma tepër, ta që bajnë, kur binë dajk, rrihin e rrahin. Mi kështë tajtojnë. Ju vetë jeni i dhënuar brëndat institucionit? Sigurisht, sigurisht, i këtë qame, për e aty e kam, kam i qame i do, për e aty e kam për i shpifmis. Dhe shikoj, të qarën që ke pikërisht... Po, jam qatë, për di jam qatë, vetëm se mirë dëgu ju, ke me pak, dhe se... Në kanë, se di, unë më mirë që kam darë për aty, sepse... Sa vite që ndruat ju në atë institucion? Unë kam kënë 6, se 4 vjetë, dhe 6 vjetë kam bërë për fërdo, për në 6 vjetë, dhe 14 vjetë kam bërë. Në klasën e pari, ju keni shkuar në shtëpinë e fëmijës Shkodër, dhe keni shëndruar dheri... Dhe në klasën e 8. Dhe në klasën e 8. Në bas taj, kemi nga lunga aty, dhe në përkon vitet. Në përkon vitet, që keni vazhduar më pas edhe i gjimnazin. Dhe dhe në klasën e 8... 8, dhe në bitë 2 kam pjellu shkollë, masa e bitë 2 e lash, sepse... Pisha dhe me vlas, e kam smur, të thash histori dhe vlas. Ke qënë së bashku me vlajnë institucion? Binjakë, gjdo konë kam... Në shtëpinë e fëmijës Shkodër, a i ka qënë i smur, pse? Ka e një smur, një smur dhe për publike. I smundjet e rëndë? Sigurisht. I kërët, për i këto e si, për i kërët mykë. Ku hanë buke, ka përdinë shumë pak. Elë e dzerë prëpë. Ka për një... A shmjekuar? A shmjekuar, ka për gjithë qapë. Por qëfar i kanë thënë mjekët? Nuk i kishë për i thëtë, bëshu që më thëtë vlajësë. Unë i thëtë që a ki, që anë diagnozë e ki, nuk dhe dhifte. Shkohat e mjeku që e kamat për sipër, ku se dhifte një vlajësë, pëse të ka të zhejvejësë. Si shu është gjohëm shetësa. E lidhëm kem, me kërëtane që qasë e timë, shtë kolin, e një ahur që kemin. Unë i besire, o kire më serios, me një sërsisë, që ti lidhën edhe herë kempin. Sepse posë një movi e timin, këmë një mu. E shë një mikë të më borgjë. Sëpse ju keni dalë nga institucionit ashma. Jeni në moshë madhore. Spartak, më tërgo për vitet e fëmirisë së bashko me vlajnë brënda ti institucioni. Dhe kur këmë shku më më borë. Bukë e ka sabës, këmë hangërë. Jeni dy gjysma që plësoni një të tërën. Një në vlajnë kam. Ku hajnë bukë, më të të... E vla ku i e, pa dhe habok, mas hale vojnë, sepse i ka le i pari, u kam le i dyti, pun dyte jo është.
Kur shu vinte në institucionin u takonte? Se di. Askush? Kush më botë? E ke mësuar historinë e familjes tënde Spartak? Ka një... 10 vjetë që se marrë, 8 vjetë që se marrë me atë shtëpisë në dorës. Se si nana, sa shka kush. Baba më pinë. Baba le 2000 me lekë. Në që më duhet, uaj. Si du si du. Nuk arhojt asë baba së nana, pa si nana, sa shka kush. Kam shku të e vore. Keni që vetëm 4 vjetë shkur nëna ka ndruar jetë? Po, u se kam ditë hiqë. Vetëm ka thënë baba që nana ka të vjetë. Kam që, ka anë për e shkollore, dhe me më taku, që kështë rrë se kam pa pa. Nëna? Vrej për lullit e borë dhe kam pa. Fërë ka prini kësa. Imagjin e saj nuk e kujtoni, dotë? Se ke qeni vogël? Historia jeme, dhe gjithë të historit e jeti për tjerë, bu më pejku. Ku shef me mbisën të ty, unë sinë që ishë marë pishirë. Të ju besoj, sepse i keni përjetuar gjitha. Për dhe të mblidhi forcat. Tashmë jeni rritur, jeni 35 vjeç. Ka bujë shumë. Dhe ju besoj për këtë pjesë. Hele pra bujë. Bashkia e shkollë asë dhe një pësa e. Kënë për të mitë, shtirë e kam kalu, ujë e këjpë, ujë e këjpë. Spartak, që ta kuptojmë qartë. Ju keni pasur një familje. Keni një motor dhe sa vlezër? Edhe dy vlezër, më lëbëgjit. Përveç binjakut? Po, durës janë, dy vlezër tjerë. Vanë tem që e kam smurë, e kam shkollë. Qëfar ka ndodhur në familjen tuaj, nëse ju e keni mësuar? Pse dy prindrit, nëna e ndjera dhe babaj, i cili vazhdon të jetoj në durës, vendosti që t'ju linte në shtëpinë e fëmijës Shkodër? Po, a i në qëjë, sepse babaj me jetën në për kasolle, si i thojnë, jo se u me fënde e rrasit e, por me gjyri janë, për shumë me plasmasa dhe me trasa. Ka një tua në kushte jo të mira? Jo të mira. Ashtë, ku vjen shihin ujë atje, e di se e ka shpinë baba, edhe se person e di se e ka. So, komili ka vetë me mërë të ndemë. Dhe ju dërguan në shtëpinë e fëmijës Shkodër? Sigurisht, në para shkollore, pasaj për shpinë. Pasaj në shtëpinë e fëmijës Shkodër? Sepse s'ki ishe kushe, vetëm bajt 5 fëmijë. 5 fëmijë. Baba ju ka ardhur në institucion, ju ka takuar? Asnjëherë. Asnjëherë. Kur ju rritët, ishit ju ai që e kërkuat babajnë? Se kam pas i herë, më bërë, babën të. E ka shku vlejnë durë, se ka pa. Në ta muha dhe shku me shopin, nuk e du, pëtash. Ju nuk e njini babajnë tuaj? Unë e njef. Jo, nuk e keni takuar, nuk e njini fizikisht? Pa, pa, fizikisht pëftu e njefën, babë. A e ke takuar në njërë babajnë? Pa, pa, ndurës, pa, ndurës, thasë të këtu, thasë të një shkollin, ndurës, pa. Jo, flasku, e ke takuar. Sa vjeç ke qënë kur ke takuar për herë të parë babajnë? 21 vjeç, 21 vjeç. 21 vjeç, ke qënë i rritur? Sigurisht. Por nuk ishte ai që ju kërkoj, ishit ju që vendosë të ta kërkoni dhe ta gjenit babajnë? Po, si të mësë mamanë. Kushtu dha lajmi që nëna ishte larguar nga kjo jetë? Baba dhe motër. Dhe kërkuat se ku ishte varri saj? Ata s'do që më dhegu, më tha motër hajnëm shetës, shkojmë, sepse babaj nuk ka që i për të dhëguar në me tonë. Shkojmë me motër, me lullë, morëm të alaj, nga dinë morë e nanë, që i shatja s'ka mbi ma. Dhe aty e pe për e të parë foton e nënës? Sigurisht. Sigurisht. Si nëna s'ka ka kërë shumë botë. Ndërkohë, kur mësove gjithë historinë e familjes, ndoshta nga motra, e cila ishte, është më e madhe se ju. Po, sigurisht më e madhe, motra. Që e falenderoj, shpresa. Shpresa, motra juaj. Aktualisht është e martuar, ku jeton? Po, jem daj, po. E, jeni bërdaj, dhe më vjen mirë. Ku jeton motra? Jeton në Kosovë. Jeton në Kosovë. Baba jeton i vetëm në Durrës? Është me dy fëmijë të tjerë. Me dy vlezrit? Po. Bëhesh me vlezrit e vegjël, më të vegjël? Po, më të vegjël është. Ju bëheni me vlezrit e vegjël? Ja, s'kam konflikte, mbas edhe kënë, vërte morë, nduhë, s'ka kënë tjetët. Po pse me vlezrit jo? Nuk e duhë, sepse vlezrit i gjajt babë, ko shkën babë e letë domina, shkën e vlezrit me lirë me babën. Shkën babë me pira kjilë, ta shkën me mjetin mas babë, su nuk i kam qefë, unë duhë vetëm dhejtësi punë, dhejtësi punë, nuk duhë, ku marë, ku si sem për atyve, sepse kam bujnë vetë, dhe filim me djerës bukën. Në kena në murë dhejnë bojnë, babë, në kena qumë me letë e këndë autobus,
14 edhe bile bile, sa këta pëllë mundësi. Ku e mollën vese këtë bin? Nuk e di mo ama. A keni mundur në njerë të flisni me babajn? Kam kualifiku me telefon, jam me... Me dhemi herë kam po ndurë, se kam po ama. Dhe duke parë jetën që bën babaj juaj aktualisht, ke vendosë që ti shkëputësh kontaktet? Sigurisht. Baba me, po... Nuk jam e i tipë si duke shto. A ju kërkon babaj? Asi herë në botë. Asi herë? Asi herë s'na kërë. Asë për vlajnë që është i sëmur? Jo. Vëtëm motë e din që është vlajnë i sëmur. Nuk e keni njoftuar? Jo, i kam parë motë e më pasë nësuj gja babajt. Se e di se shfarë babajt është, nuk është babajt i gjithë tjerë. Êshtë në rrugë këtë, nuk është në rrugë dhejtë. Si e mina. Dhe kuptoj qartë që kur keni qënë në institucion, asë kush nuk ka ardhë t'i kërkoj, përveç që nënës, për parë se të ndronë të jetë, kur keni qënë diku 4 vjeqë, 5 vjeqë, para shkollor, ka ardhë dhe ju ka takuar. Me telefonë ndorë. Me amrita, me harusha. Edhe se përësot, të kërkojtë e jemë, kam një harusha i rekurita i. Kur rritët, që më rëvët klasën e parë, klasën e dytë, mësuat shkronjat, dinit e ledzonit, besoj e keni kërkuar nënë në institucion dhe... I shifë që atje duhal nëna, baba, ndaja, mëta, pëse se vjen nëna e më, thosha. Këtë gjëmë tha dhe Klodiani, që e përjetoja fundjavave, kur të gjithë vini dhe i mernin... Ashtë e sigurisë, dhe vërtet. Dhe ju ndjeni trishtim që askush nuk vinde dhe kujdesej për ju. Gjithë përjeni një përqaposhin tjerë, mu zbite kërkush, isha i bukële atëherë. Se bashko me vlaj. Lushim top. Këta shkoshin bitë nana në takim, njës të bishin takim. I shkoshin të loma, të qa. Së bashko me vlajnë. Njërë blokëm. Êshtë gjëja më shtrejnë që ke? Ditë lërë më rëndele përë. Dhe një rritur të dy një institucion. Binjakë. Zhë të mirë dhe zhë të keqë e keni darë bashkë. Brënda atyre 4 mureve. Dollet nga institucion, filluat gjimnazin, u vendosët në konvikt, si vazhdoj jetë a juaj? Kërë vitin e dy në konvikt, kishë milipurës në ka shteti, ma në bukë, dhe pasaj la me dhejnë vëndyjt, sepse së kisha porës ma, sepse për vazhdoj shkollën, unë duke kaj punë me një mundëvanë. Që ishë atëherë, më rrëma vitin e dytë, në shputin bashkia shkollë e ushqimet, në uri për i këtë gudin e tajtë, se në jetoshim e sotina, në uri katë parë jetojmë jetimat. Kur marrëve shkollën, bashkia zamitin Gjapani, a thellojmë shtetin. Ju kam blanë edhe la pamirë, ku kene jetu, jo urë për gjithë jetimat tjerë. Katastrofë, kam shku në përmiri atjeve, sa ma gjatë për basë. Ku jetoni sot aktualisht? Unë jetoj të shkolla pjohes, kemi shkurt e shtej mui. Nërkoj që regjia do në ndimoj me ato video që nga keni vënd dispozicion, që jetoni pikrisht një godin. Sa veta jetoni brënda se godine? A të 30 veta, i dhe 2 vetë. 30 veta? Jetima, femna dhe... Jeni 30 jetima, që jetoni... Të shkolla pjohes. Të shkolla e pjohes? Kjo është ku këta kënë këtu, pare si me shkurt e godin e re. Kjo është para të i muive, ku këta jetu. Nuk ka jetu dhe jetim atjerë, bëjtë gjallë 18 vjetë ka jetu i do. 30 jetima në Shkodër jetojnë pikërisht, kanë jetuar në këtë godinë? Po, para 3 muajve, po. Para 3 muajve, por sot ku jeni? Te Pioria. Si jeni? Si është si gjëndja, godina, ashtë e mirë? Ato i kam blakshtinë mure. A ka kushte? E herë i kundujtat, e herë i fikën dritat. Se di, nuk ta mërë kush për si për. Ju jetoni në një dhomë me vlajnë, vlaj jeton në këtë godinë? Vlaj e benim, përsa shismurë, është një diagnosis më të për publike. A rrinë venim, e. Nuk ka kontakt ma asë njëri? Jo, nuk jepë kërkujnë ma bene, vetëm rrinë në shpi. Mi që e bukën në shpi. Ashtë edhe një familje që e marë, besim tare. E, që kujdese, dhe më vi ka mirë. Sigurisht, është një alë mbarë kuqë që e falenderoj. Edhe ne falenderojmë të familje që ka marë në për kujdesje pikërisht të vlajnë të uaj. Ashtë 12 vjetë që e marë më në temë, i e përhangërë që e pëllojnë në vojtë që kënë. Të shë ka marë veli poj, edhe marë të një hotel,
sepse ka hotelja, hoteli Fezari. O, më vinë ka mirë, më ka mirë që kjo familje... Apo, që më se përë shpurti me këtë familje besimtare, Alma. O, ka morë me vidi që me ka ndjali vetë. Edhe kujdeset. Sigurisht. Pse e dinë si është. E dinë si ka vujt. E dinë si ka shku jeta. E dinë si pa punë prapë. Së kejtë më shtetë, e asë e lejtë për bashkijin. A për një e bashkijin. O, gjenë e bashkë të njërë, të lutëm shumë një njërën, kemin. Që është për të pleri lachet, vlaj? Ti shkojnë, o dhe da një milion lek mu i lachet. Ka shtrejnët? Pa, fitën me bursë, sepse ka 7 një jetimit. E fitën gjysë për gjysë. E qartë, e kuptoj. E merë, e henë mu i në Tiranë. Që nuk paguan gjithë shumën e parave. Ndërko ju e një vetëm. Du më të regosh pikërisht për jetën që bëni brënda kësaj godine, këti konvikti, ku gjithë jetimët të cilët janë mosh madhore, se jeni paka shumë i njëti brez, që keni jetuar të gjithë brënda shtëpisë të fëmijës Shkodër, që keni baruar dhe shkollën, i njëti brez që keni vazhduar bashkë dhe tashmë jeni të gjithë njëtës mosh dhe jetoni po në atë godinë. Po njëtë godinë, në kanë të sferu nga këto, në kanë të sferu të godina e pjores. Arsyeja është që janë da punësum, që janë privat, njëri për në rojë, njëri për në lavash, njëri për në shto, por shkojnë nadje dhe vinë darë atë në shpi. I këja jetë aktive, i ditë kanë punë, të i ditë janë pushim. Kemi shku të zyra punës, po, ka zilje. Kemi shku të bashkia me bakë takim me kryetaren, nuk ka këto, nuk lehur me hysipër, më të e thash, ti e të hynësipë, njëna këthëjmë mëpsh. Apo jena se si jena. Ju lutë, nga bëjmë nga do një kërkes, nga kërëtare bashkisë me në gjithë punë, ose me në lidhë një më ekonomike. Jo nuk bëjmë një këtej, njëna këthëjmë mëpsh, ha një njëse në mësëtejset. Nuk në me kush për basë fjallën tonë. Aktualisht punoni? Unë punet e Partijës Socialiste Shkodër, për gjesë. A, jeni tek Selia Partijës Socialiste në Shkodër. Po, punoni aty? Tete gola fotën. Po, qëfar punë e bëni aty? Unë jam mërmajës, Selis. A, mirëbanë. Po, ly. Dhe në vika mirë. Sa të vindore, po. Po? Dhe gjerasin falendori deportinë në Rusha, që mërmajën mua dhe vojnë temë, për shfarë në lojë mundësi që kam, edhe për pandemi. Falendorëm dhe ne, ka zemra, realisht të gjitha ta persona që kujdesen, pikërisht për jetimat. Në kanë e mundë, mu, vojnë dhe gjithë jetimat të shkodës. Deportinë në Rusha, duhe fillu nga Pele Beci, Arvit Hose Kretari, është Iljet Leka, janë shumë persona që unë smërti përmena shumë, sepse pa bëj buj, pa kalej. Bene Beci, dhe bërëri ashim, më ka lidhë një rogë. I falenderojmë. Pa, si, ku ishë i falenderojmë shumë atër. Ndërko më vjenë mirë që jesë sistemua në i farë mënyre. Keni sër një punë, keni një konvikt, një dhomë që shteti ua ka vënë në dispozicion jetimave. Pa, si, ku ishë. Pikërisht, ku ju keni ku të flini, të strehojni, të ashma. Jo, si këto, po, ma mirë e latjejka. Sa keni jetuar të kjo godin, sa ko? Unë kam jetuar, se u kam marrë shumë në bëndu, unë kam jetuar ka 10 vjetë, ku se ta shumë mi, kanë jetuar 18 vjetë. 18 vjetë, dhe kushtet nuk janë fare të mira? Jo, si hënë bërë. Por tani... Ko bjen shi, uj kompletito. Aty posh ka, është pomë pa ujit, janë edhe tëjtër të korrentin zhdeshënë. Ito, i kam bërë ta në video që ito. Por e nësishë mërë është ta shumë që ju nuk jeni më në këtë godinë. Ja, si e në bërë. Të riparuar, por që më the, edhe aty kishte lagështi? Lagështi, po. A keni bërë në një ankes? Ankes këja bërë, me thoshe dhe këja shku në bashki, jo sot, jo nese, jo sot, jo nese. Dhe nuk kanë marë, për si për? Asi, hëndë bërë. Se di, se unë me thonë të edhe në kamnet, ma shumë dhejnë të pësëja, dhejnë në në dy, se dhe bëjnë dhe punë e rojës. Që keni punuar? Po, 2-3, ma sa ne shkosha në shpi, barë sa Këmë bushë 18 vjeqë që latë institucionin, ishë një moshë madhore dhe përbalëshit me jetën. Do shta për mua një 18 vjeqarën betet ende, fëmi. Minoren me jetë, po. Nuk quhet minoren, por është i vogël, sërisht, për të përbaluar jetën i vetëm, duke ditur që ju jeni jetim, jeni braktisur nga prindit biologjikë. Ka qenë vitet vështira, besoj momenti kur dollën nga institucioni, për posë vuajtjeve që keni kaluar në institucion, po kur përbalët të vetëm me një jetë që është aspak e letë, shumë e egrë.
sigurisht. Flasim pak për ato vite. Sa i vështirë ka qenë për ty të ecje përpara? Ku kam qenë jetimore, thua? Po flasim. Kur dole nga jetimoria? Kur dole nga jetimoria, kam qenë më keq se jetimore. S'kam ku më hangër, aty i kam pa gjitha. S'kam ku të gjej bukën. Unë më në mejë pasim gjamash, që të dojnë në për i klube, pasim i gjam, që i fërin dojnë dhe ta, që i mollin për punë. Së bashku me vlajnë, i cili ishte i sëmurë, dollët nga jetimoria, filluat kërkonit punë. Po, sigurisht. Dhe nuk ishte e letë për ju të gjenit punë. Sepse sot flasim për jetën tënde Spartak, por jeta juaj është e ngjashme edhe me ata 30 të tjerë. Që ndodhen pikërisht te godina ku jetoni tashmë, pikërisht në atë konvikt që ka Bashkia e Shkodrës. Ka bër Bashkia e Shkodrës për jetimët që ndodhen në këtë qytet. Ka qenë vështirë të gjenit një vend pune me vllajin. Në atëherë kam kërkuar punë. Edhe deri sot lum kërkon me zëllëzillin. Edhe unë jam i tëm e kam të zyra punë si shkruve. Lum ka kthy kërkosh përgjigje. Kurse marrte vllajt, marrte Elvisit. Nuk ka që përën e njësë, të thashtë edhe përpare që s'kurë. Vlaj ka të pa mundur të funoj? Më zilë visë, ka një diagnozë që këtë një shkumë dhe të spitali Shkodrës, të doktorat, më kanë ma përësime që i përëndoj, ardjendojtin. Më ka thonë që të lojtë në nevoj që i keni ju, si jetima që i jeni, sepse ju lukrije kush për kërëje, më keni mu 2, 10, 4, 5, që farë Se? Unë isha të në temin, në të gove i sojit. Po? Unë i një televizor papër që se përbalë.
humbi një televizor në vendin e punës. No. Pa proces verbal, po? I qoj. Si shte mbajtu procesi verbal, po? Ose me mbliftu ullë televizorit, pa e zavri ku pa qenë, me mbi qumi ka ditë. Unë raportuar të kryetarja, të gjeni, i sa që shishtë të gjeni, më tha që kam pulmi të jo, sa nuk ka pulmi kështë mu. Allo i vjo dhe televizorit, më dhe më tha mu, do t'i kesh nga puna, përse? Që u ke ke këtë rëbëm dhe mu, për arsye që ti e ke babu i këtë. Sigurisht dhe bëj bu i thash, se jam të 7 vjetë për 5 shkolli i thash. Më heku nga puna, për ty i thash, nuk ka shkante i thash. Ju kanë hequr aktualisht apo jeni? Më kanë hek. Ju kanë hequr nga puna? Pikërisht për të nga të res, për punë e një televizori që dikush e mori. Po, se ishë unë tonë. Ishit ju në turnë, nuk u mbajt një proces verbal dhe ju kanë hequr nga puna. Po, ose e parë sytë, ole bëna buja, e puni pas taj, ku e mori kryetare, sa u gjendish me punë televizorin, më ka hajk mullë dhe gjithë stafin tjeve, jem të shtetë bjetë, ku u djek se lija pësës, punë të vidje e kanë punë, nga stare, e fitu më gregojës. A ke mundur do të flasësh me dikë tjetër? Brenda se Selije... I kam shkojnë kërë milisën, i të rëmë se vërta... Jo, flasë për Selina, aty në Shkodër. Ja, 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 nuk ka kërëtore sojë sërë. Jeni pa punë aktualisht. Jeni pa punë. Pasit të ardhur. Nësë në bëmërë të shë, nuk kam pasit lojë mështetit, se ku ka punu të pësërja, ka për shumë përës. Në me si e kërë milisë të rëmë, që u sëmë shef, si e tim që jam, jem të shtelë vjetë të Selije pësërës, më ka hejë shumë e në minari. U ka papë mësërë, ka për shumë. Jesë jam i mësërës, për ka po shumë e mësërë. Por, që nësi ka, ke punuar. Ka punuar. Ke punuar dhe je paguar, ke marrë një rogë. Por që nësi unuroj që dikur që mund në ndjeki nga qyteti Shkodrës, qovë në një biznes, nëse ka nevoj për ndim, qovë për mirëmbajtje godine, për të roje punën që ju keni bërë, do shta lidhet me Emisionin Pa Gjurmë për të gjetur një punë, pasi është shumë e rëndësishme puna, që të merë një rogë mujore, sepse ju nuk keni të ardhur atashmë. I shprej se kam i shkallet dhe në Allahu për i Ardibeliu, që drejtori përgjishën policis. I kam shku një mesaj për nivel punet e policia, do flasim. Euroj. Edhe që më një loks, dhe drejtori të basarit i kam shkuj, që i falen dërëj, edhe një grubahimi për i shkallet. Euroj. Ma këtë të dire policis, se kam e pasion. A, e keni pasion, e keni dëshirë, uniformat blu. Uniformat blu që i falen dërëj shumë në një mojë në jetimat, shkallet për bimi që keni. Në një mojë, në i gjinin pranë, shpandëlloj për bimë që këtë, alë më rrasin dhe fëmive që të shpija fëmi së përsonë, alë më rrasin tonë. I ta shë Spartak. Për mu ka bëllë gjithë shakë, ku erdi këtë e në fundë në Shkodër, me dhe një kur të bimë, është të i madori për anë e vlasë, me dhe një kur bërë që e për në një është marë, alë e për i thmorë, kur do që tjenë, alë gjë Edhe unë i falendroj gjithë ata njerës që ofrojnë ndim pikrisht për jetimat në Shqipëri, si që kanë bërë për rastin tuaj, Spartak edhe për vlajnë tuaj. Po, këte vlajnë Odeta, se i shala për e mnin nga mirisë e shërësit së kërë më rëstin ju, i kam qurë mesajë të saj, se mi kanë njësë numër. Po, këte njimi në këtit, unë nuk duha si sanë për e... Dhe unë juroj shërim të shpejt. Marë pas dhe sunë së saj. Ja. E kam vlajnë shumë bje. Qasë bërë për e bje. Mbush për këtë fenë, pasan shpinë, bërë këtë, bërë këtë. Ne të lutemi të gjithë dhe të urojmë shërim të shpejt dhe me shpresë që do këtë reagime dhe urojmë që mos jetë në një sëmundje rëndë që mund jetë fatale për jetën e 35 vjeqarit. I dashur Spartak, ne e prezentuam për e të parë historinë tuaj dhe sinqerisht jemi prekur shumë nga jo që dëgjuam. Ne urojmë që të këtë reagime, unë urojmë të bëhet me mira për ju dhe për jetën tuaj. Ndiheni mirë. Dhe duhet të mbyll me një mesaj, nuk duhet të mbaj gjatë, se kuptoj që dridhesh i gjithi. Një mesaj që do shta nuk e di kujtë mund të drejtojsh. I shollë më të gjatë, a dhe veni u fjallin. Që të thosh punë polici? Ka më shpejt smale, edhe këmi një si rama, që flosë me një kene për një zëllisa shkore, se i ka me pasion, ka më shumë bëgjë në shemi, në në haru që ka duzë shpjell. Dhe ta ujnë me që sa më shpeti është pjesë e uniformave blu. Por gjithësine, do mbetemi në kontakt me shpresën për të ndihmuar. Të falenderoj, Spartak. Faleminderit për misionin, juriz zonit tante. Sinqerisht jam shumë emocioniu. Edhe shokun tim falë begicin. Më lejo dhja për reklama që dhe ju të qetësoni dhe të flasim dhe pas kuintave. Në ndjekim këshillat e biznesit dhe shumë i që këto momente, do rikthehemi bashkë në pjesën e dytë me një tjetër histori të dhimbshme, vetëm pas pak. Jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë të dashumisë, do të flasim për historinë e një nëne, ajo është 38 vjeç, vjen nga fshati Slatini, Pogradeci dhe quhet Antoneta Torra dhe ka sjellë në jetë tre fëmijë të mitur,
ku kjo nën e ka të pamundur të kujdeset dhe të ushqej tre fëmijët e saj. Ajo ndodhet me mua në studio dhe ka marrë një prej vajzave. Pikërisht Aleksandrën, e cila është 15 vjeç dhe fatkesisht është diagnostikuar me një sëmundje, konkretisht vuan nga veshkat. Unë do t'i përshëndes më një herë, përshëndetje Antoneta dhe mirëserdhe në studion e Emisionit Pa Gjurmë. Shëndetje dhe juve Roshi. Kjo udhëtuar nga fshati i Slatinj, pogradecit për qen pjesë e studios e Emisionit Pa Gjurmë. Po. Ke marrë me vete edhe Aleksandrën. Po. Përshëndetje. Përshëndetje. Ju përshëndet shumë juve. Kam ardhur për një ndihmë. Për në ndihmuar për shtëpise, nuk rindot në aje banes. Dua të rime dhe në vesit që të tjerët. Dhe në fakt, në keni prekur me historin që prezentuat në redaksin e Emisionit Pa Gjurmë, nga fotot, videot që dërguat, pikërisht nga banesa në të cilën jetoni. Por, pse keni përfunduar aty dhe qëfar ka ndodhur në jetën tuaj, pa dyshim që do marrë feni. Por, vetëm pas pak... Para 7 vitëve, la janë ndjegur shpetë. Për para 7 viteve, por më lejoni të prezentoj një material, një kronik që e ka përgatitur kolegja Gjilda Durishti dhe më pas dashumisht do rikthehemi në studio për të dëgjuar këtë rrëfim të dhimbshëm të kësaj nëne. Që shkoj në shkollë, më thonë që ti nuk e shpi, ato i kam të shumë të bukura. I lutem më ndihmoni për mall sot. A zot i mam, më të kem në uri pa shpi të mira, si që të shoqit e tira. Ato vetëm më luftrohen, thonë, sa e shpi për që jeti, i ke shpi të më të shpi, bro. I lutemi. E shikoni banesën ti me ku jetoj, të na pjeta vani në kokë, i lutemi. Ky është mesazhi drithërues si një 10 vjeçareje, razie së cilës çdo ditë i duhet që të përballet me varfërinë ekstreme. Duke u ndjerë e bullizuar nga shokët dhe shoqet e saj, ajo kërkon ndihmë nga Emisioni Pa Gjurmë për të vetmen arsye, që edhe ajo të jetojë si gjithë bashkëmoshatarët e saj. Familja Tora nga fshati Slatini Pogradecit, e përbërë prej 5 pjestarësh, ka nevojë urgjente për ndihmë, pasi banesa në të cilën jetojnë është thuajse e rënuar. 7 vite më parë atyre ju desh të zhvendoseshin në këtë banesë të shkatëruar, pasi shtëpia e tyre ju doq nga një shkëndijë elektrike. I zoti i shtëpisë i ka lënë afat për pak kohë që të largohen nga shtëpia, dhe kjo familje ka mbetur në udhkryq. Për shkak të vështirësive ekonomike, kryefamiliarit Maliqit i duhet të punojë si bari në Maqedoninë e Veriut, larg familjes së tij dhe të lë bashkëshorten Antonetën së bashku me tre fëmijët e mitur, 15, 12 dhe 10 vjeç vetëm. Të vetme të ardhura me të cilat kjo familje kalon muajin janë ndihma ekonomike prej 50.000 lekësh të vjetra dhe disa para që kryefamiliari siguron. Vajza e madhe Aleksandra, që në vogëli ka shfaqur probleme tek veshkat ku nga vizitat e bëra, i kanë thënë se njërën veshk e ka të dëmtuar, por për shkak të vështirësive ekonomike nuk ka mundësi që të marrë mjekimet që i nevojiten. Në çdo cep mbyt lagështia, me mure të çara kudo, kjo familje jeton me frikën se mos ndonjë ditë kjo banesë e shkatëruar mund t'i zërë brenda. Kjo është historia e familjes Thora, dashumish, jetojnë pikërisht në këtë banesë totalisht të shkatëruar në fshatin Slatinj të Pogradecit. Dhe tani me ju Antoneta intervistën, e kuptoj që e ketë vështirë. Jem mbytur në lotë. Të rritën time në lotë. Ju sot, Antoneta, jeni 38 vjeç. Po. Dhe keni sjell në jetë tre fëmijë. Aleksandra, e cila është 15 vjeç. Vajza e vogël që e dëgjuam në video. Po, 10 vjeç. 10 vjeç, që quhet Razie. Po. Dhe djalin 12 vjeç, Mateo. Mateo. Para sa vitesh jeni martuar? Nuk e ma e menti ta drejt me thonë, por nuk e kam kaluar mirë, shumë dobet. Nuk e mba një mëndë për parë sa vite që jeni martuar? Jo. Në momenti që jeni martuar, keni mbetur me njerë shtatë zënë? Jo, një vit ka mentur që së shune, pasaj së allat shupur në jetë. Dhe nëse bëjmë një logaritje bashkë, vajza është 15 vjeqë, një vit keni shëndruar pa fëmijë, logaritet dhe muajt e shtazanis, pra i bje diku për para 17 vitesh, pra afërsisht, ju e një martuar. Keni qënë nga i njëti fshat? Jo, në prejnë si jam trupë,
Jeni nga prenjasi. Po. Dhe u martuat pikërisht në Slatin. Në Slatin. Të Pogradecit. Pogradecit, po. Ishte familja jo që ju martoi, apo... Po, familja ishte. Që në ditët e para të martesës u përballe me këtë varfëri ekstreme? Jo, isha më mirë, po që kur më dojnë shpi që më erdhë në jetë fëmijë të tre fëmijë, që më janë ndjekur shtëpit, atër është kam rënë shumë, nuk ka shumë. Nuk vëdot për para më. Nuk lutë, nuk jam lutër, zotë, për jasë. Ju keni jetuar që në momenti që u martuat në banesën e bashkëshortit, po. I cili aktualisht ndodhet jashtë Shqipërisë. Po, jashtë është. Ndodhet në Maqedoninë e Veriut. Po, Maqedoninë. Punon të çoban. Çoban punon. Për të siguruar të ardhura dhe për të rritur fëmijët. Po. Vetëm ato janë të ardhura që ai sjell. Edhe 50 që marrin kështu. Ndihmë ekonomike. Po. Sa merrni në muaj? 50 marrin. 50.000 lekë të vjetra. Po. Aq marrim. Dhe nëse ndodhë që bashkëshorti nuk mund të siguroj punë, mund të mbetet pa punë? Me temi dhe ne këte pa ushim, marim aty në fshat, marim këshu borç me listër, që kemi marrë aty. Pasta kur vinë lekët, ne marim prapë, im lomë, se s'kemi qërë të bëjmë. Me i asistens nuk pa e të fëmija, kërkojnë fëmijë, po nuk ku apërshtoj, nuk ku apërshtoj, kushtet kur. Kërkojnë çdo gjë fëmijë, po nuk është dot. Dhe është e kuptueshme. Që me aq pak të ardhura që ju merrni, me aq pak para që merrni, vetëm ndihmë ekonomike, 50.000 lekë të vjetra, dhe ato që u sill bashkëshorti, nëse gjithmonë ai gjen punë në Maqedoninë e Veriut, kur aktualisht fal zotit ka gjetur një punë, punon çoban, por sado që të jetë ai nuk pagohet me një rrok të mirë, besoj në Maqedoninë e Veriut. Jo, 100 e pagohen. 100? Po. 100 euro merë në muaj? 100 euro në muajt. Qëfar hapër vete dhe qëfar i nbetet për t'ju dërguar ju në Shqipëri? Nuk e di, mas neve, neve aqë kemi, dy ditë kemi që kemi gjetur, ka gjetur vllai tim. Sa i ku arratis në shpia, tha, nuk në las numër telefoni, as një gjë. Në i ku në shtëpia, nuk e kuptova, bashkëshorti ka i ku nga shtëpia, ju ka braktisur, është arratisur? Po, i ku dhe qiti vlaj, për asurë që s'kishte me qërtima në të fëmitë. Nuk ishte asë një gjithë qërtima i. Kjo nuk është zidhje, që a i t'ikte, të largohesh dhe t'u linte ju tre fëmijët. Apo i ku të kërkon të punë? I ku për punë. I ku për punë. E, po, në telefon në më këshur nuk u la fëmive, nuk u mori, nuk mori fare. Nuk mori fare në telefon? Fare në telefon, kur mu shimim... Sa ko që ndroj pa pasur kontakte me ju, që një farë mënyre paska... Tre muaj. Rezultuar i zhdukur bashkëshorti. Po, tre muaj. Tre muaj, si quhet bashkëshorti? Maliqtara. Maliqi. Pra, Maliqi për para tre muajve, unis, u largua nga shpia, po ju nuk e keni ditur se ku ka qënë. Po, jo, nuk e di një fare se ku ishte, se ku ashtu. Do po bonit kërkime, pyës një beso... Jo, pysim këshu për shok të tia, pysim, po nuk e dim, në thoshi, nuk e dim, nuk e dim. Dersa vajti vlaj, pastaj vlaj tim që kam në preje, sa i ka qëtë. Po. Pra ka qënë kunati, në i farë mënyri që e ka gjetur në Maqedoninë e Veriut. Po, në Maqedoninë edhe na merë telefon, dhe mos keni me rakta se është këtu. I kështë edhe nëmën e telefonit që foli i fëmive, tha nuk vi, tha nuk djetë, tha se kur këthejet babi, tha. Po, pse? Në gjithë ka të ardhër. Ka folur babi me ju, keni folur? Po, kemi folur, dhe nuk vi, nuk u shëtë të pashpi. Se neve ju akohemi për shdo gje, oba, duham te, duham te, a i thët nuk kam mundë si t'ua ble e birë. Dhe ju ka thënë që nuk thehem sepse nuk u shikoj dot në atë gjëndje? Po. Edhe ne kërkojmë shdo gje, a i nuk në i bjen dot, as mami, as babi. Si do që t'jetë, unë e kuptoj, dhimbje një babaj, kur shikon fëmijet e ti që nuk mundë dot t'i siguroj ushimin, veshjet, për prap, nuk jam d'akord. Që a i të largohet në këtë formë dhe të të thoi që unë nuk vi, se nuk mundem dot, si jam i aftë të kujdesen për familjen, të sil të ardhura dhe për të rritur fëmijët. Po me ju ka folur? Jo, me mua jo, veçë me fëmijët, me mua nuk ka folë. Po pse? Nuk e di, me mua nuk ka folë, veçë me fëmijët ka folë. A keni pasur konflikte? Jo. Po pse ka refuzuar që të flasi me ju? Po
Po kur me rajtë që voj unë aty që lojmë, se kemi një TikTok, kemi, majemi një qikate, po sa ta... Meni, dhe me punët e bujqisi, ju besoj, ju kuptoj për këtë pjesë, për shqyu që e keni tokën, për të punuar dhe për të siguroni të pak të në bukën. Po, kur që lojnë aji që merë, nuk që loj unë shpi, kur vej unë bësaj e si bije, telefonit edhe... Ju s'keni mundësi që ta merë një telefon? Po, mundësi s'kemi mundësi ta marim edhe... Dhe në këto tre muaj ai s'u ka treguar në ju ta ardhur, jo, sepse fare. Ju s'keni pasur kontakt, ai ka rezultuar i humbur. Po, nuk kemi patur kontakt edhe s'ka tregu fare. Se ku ndodhej? Aleksandra, me që ju keni folur me babin, nuk i keni pyetur që në këto tre muaj të paktën të njoftonte se ku ishte, se ju keni qenë gjithë në merak, besoj për... I kemi thënë, po ai thotë nuk u tregoj se ku jam, po daja na tha që është në zonë i Veriut. Që është në Maqedoninë e Veriut dhe aty punonte? Po. Qytetin se ku, nëse ju kujtohet? Jo, nuk me i tha daja gjë. Nuk ju tha? Jo. Ndërko, vazhdoni të keni kontaktet vazhdush me babaj? Po, ka marrë, në ka pyetur, si vazhdoni me gjendje. Dhe qëfar i thuaj ti, Aleksandra, që dhe vajza me madhe e familjes? I thim, nuk i them dot si vazhdojmë, se ka marrë bas më smuret. Se ka problem me babaj? Po, vuar. Nga se? I vuan, na vuan a kema dhe kemi ja mos në sënuar. E ka që hajnë dërin kema. Dhe ma vjen keqe dashur që je ka që vogël, je vetëm 15 vjeç, je një vajzë e mitur, dhe të mbash brënda zemrës tënde, brënda shpirtit tënde, brënda vetës tënde, gjitho vuajtje, gjitho dhimbje, dhe mos ja shpresh babajt, prindrit, që në fund a i e ka për detyrë të kujdesit për ju, se ti ke merak sa i mund të sëmuret. Ndërkohë që ju jeni vetë sëmur. Po. Ka se buani? Na veshkat. Kam vëtu që në vogëli, që kam që në vogël. Keni bërë vizita? Jo, s'kemi bërë vizita, s'kam lek. Asë njëherë nuk e keni quar vajzën për t'i bërë një vizit? Jo, e kam quar kur ishte 4 vjeqa. Po? Dhe nëzori doktori me album në veshkat. Që ka probleme me veshkat, po? Po, pasaj s'kisha mundësi më ta qoja. Pra, gjëndje shëndetësore të vajzës aktualisht ti nuk e dini si është? Jo. Ta shi, qatë është që ishte 4 vjeqe që e kam quar edhe nuk e kam quar, no. Po mje këtë qëfar dhe thanë atë ko? Me album në veshka, to është ata nisim për në Tiranë, përse ne për në Tiranë nuk ishim mundësi, edhe e lam përse. Aleksandra, po ju? Ndjeni dhimbje? Po, ndjeni dhimbje, nuk qëndroj fare, edhe në shkollë, kur shkoja nuk qëndroj, më tavjen shokot, më thëshem, nuk vjen në shkollë, në që je buda latë, më tavjen. Ke pasur dhe këto probleme me bashkë kushatarët në shkollë? Po, më thëshem, dhje buda latë, shkër branda nuk vjen në shkollë. Por ke kërkuar ndihmë tek mësuesja kujdestare, ndoshta psikologe në shkollën e fshatin mbase nuk mund të keni. Jo. Tek mësuesja kujdestar ke kërkuar ndihmë për gjithë situata që ke përjetuar brenda klasës. Jo. Sepse kjo është një bulizëm dhe padyshim që ti ke nevojë për ndihmë. Nuk kam thënë që se më të më rrivi, mbase më zinjë në shumë më rrivi. Më rrivi motrën e vogël, nuk i thoshja dot. Ju kanë dhunuar shokët dhe shoqet? Po. Edhe motrën e vogël? Po, i Italin, thot, ti nuk e shpi të bugra, ti e shpi vërë, shpi të së gjë. Vjen shpi, thot, mami, të ma, se nuk e mirë dhe neve shpi të bugra, duam dhe neve shpi të rrimë, si gjithë të tjerët. Dhe gjitha këto fjalë, dashur Antoneta, janë si thika që ngulen në zemrën tuaj, kur dëgjon vajzat që flasin kështu, dhe vinë të sjellin këto probleme, ti të regojnë qëfar kanë hasur gjatë ditës ku kanë qënë në shkollë, por ju nuk keni shkuar të takoni mësuesën kujdestare për të treguar këto probleme që fëmijët hasin me bashkëpushatarët? Kam vajtër, për i zjedhim neve, thonë, ata së më bëjnë shama ata aty në sytë. Ka që më thonë, i zjedhim neve, mos kemë rak. Edhe më thonë, nikë pëstej. Dhe ma vjen keq që çdo ditë ju vuani. Pa. Një jetë të jetë vështirë. Një vështirë është kur, ndë mos kur bje shi, se që bje për jashtë, a bje brenda. Vë plasmasin e fëmive që mos të lagë, më shumë. Ndërkoj që regjia për në ndimon me këto video, janë video amatore që ju i keni mundur t'i gjironi dhe t'na i dërgoni, pikërisht këtu jetoni. Po,
të këto shpi këtu jetoj. Si përfunduat të këto shpi? Më tregua dhe pak më parë dhe marrë feni, Antoneta, që shpia ku ju jetonit u dojqë. Shpia ku jetonim ne dhe u dojqë. Po në Slatin, po në fshatin Slatin. Po në Slatin, fshatin Slatin. Në u dojqë të pia dhe këto jo shpi të kushëririt të burrit. Po shfar ndodhi? Pse u dojqë shtëpia? Nga korenti. Nga korenti. Në u dojqë në shtëpitë dhe... Por falë zotit të gjithë? Jo, i shpëtova fëmit, nuk i rashu fëmit. Ka ndodhë? Në rëndy të natës në karenë. Në dy të natës? Po. Ka ndjerë buri se ka qënë aty buri, ka ndjerë se ishim duke vadit. Vaditim të okër. A, në dy të natës ju nuk keni qënë në shtëpi, kanë qënë vetëm fëmijet e vejgjër. Vetëm fëmijet. Dhe ju punonit, besoj. Po, dhe kam ardhur unë e vrap në shtëpizit që kishim shtëpin aty të toka, kam ardhur e vrap... Keni par flakën, besoj? Kam flakë. Po? Dhe odha fëmit nuk vura rejt, se ku i hodha, se ku i bora, nuk vura rejt, se ku i hodha fëmit. Vetëm i kënë zirë nga banesa? Vetë që i kam zirë nga banesa dhe nuk shpëtuam gjëtë kjetër, vetë që fëmit që i kam shpëtuar e maj me që i kam shpëtuar fëmit. Dhe falë zotit? Të tre fëmit. Që është të tre fëmijët? Ke mundur do të t'in zirë, shpikrish? Po, pastaj ka ronë korendri, si që ashtu kabli dhe ka ronë korendri, më ka zonë në rrugë. Nuk kaloja do të. Dhe i thoshe, burit me arvit që fëmit, ashtë mos i shohë fëmit këtu. Unë po t'iki, le t'iki, nuk ka problem, pa shpa mërojë fëmit. Dhe vika kish, pas keni... Po. Dhe pastaj ka ardhur një kushëriri burit prap që më ka shpëtu mua. Sëpse ju ngellit brënda në banes. Ngellit brënda në banes. Keni nëzirë fëmijës fillimisht dhe vetë keni ngellit në banes. Jo, vetë në kam ngellit në banes, fëmijët i kam shpëtur, nuk i kam lënë fëmijët atje. Dhe ka qenë një kushuriri burit që ka ardhur më pas dhe... Erdhe kushuriri burit që më shpëtovi api deri, në shofi deres, që kam dalun pastaj. Se u puthi dera, nuk kapshe dera. Dhe shpia u doqë e gjitha? E gjitha u doqë shtëpia. Nuk mundu do të shpëtoni qovë dhe robat e trupit? Jo, asni që. Po kishe rëndësi që shpëtova fëmit. Dhe është më rëndësishima dhe më kryesoria. Por së bashku me tre fëmijët e vejgjël dhe bashkëshortin, që prej asajnate ngellet në qjellë të hapur. Po. Si vazhdoj jeta juaj? Vazhdovi me këto shpit kemi hyrë aty. Ka qënë po kushurin të burit që ju lanë... Po, gjëgjaj i burit. Gjëgjaj i bashkëshorti që ju lanë dispozicion pikrish këtë shtëpi. Po, në këtë shtëpi. E cila dhe kjo është shkatëruar për irë së vërtetës. Të jetoni? Po, në dha shteti, së mos të ashtu, në dha shteti leka, po unë në që kishte shumë borgjë, kishte shumë borgjë, me erdhën i morën. Morën veshë, morën lekat dhe në erdhën a i morën lekat. Që kishin borgjë aty, që maja fëmit dhe me erdhën i morën, edhe nuk më metën leka. Nuk më metën leka, kishe me rakët është më metëshin leka, më shumëve që për gocën të kishe shumë gocën, dhe shumë për gjotë jetar. Të kujdesesh për shëndetin e vajzës? Po, vetë që për gocën të ashtë në këshin e të leka. Pra, ju keni marë nga shteti? Po, kemi marë. Lekët për shtëpin që u dojgjë? Po, kemi marë nga shteti. U adi shumë falim dhere dhe shteti që nga ka dhonë, nuk e humë. Por, banorët e zonës, ku ju këshit marë borç, kërë mësuan lajmi që ju i morët këto lekë, ata kanë ardhë dhe kanë kërkuar borçet? Po, e erdhën kërkuan borç. Ka shumë së punante, së kështë ku punante, ka ma e dhimte, së kështë ku punante. O dojlaj, dojlaj, po një mësë marë burë, se shonë, se do me të me pa shpi, do me të me pa shpi, i thoshe gjitha to erë. Jo, jo, do i kjo, do punoj, do t'i baj, mësë ke me rak një të avon përnda. E të shi përfunduam shumë dopët, shumë keqë. E një jeni pa shpi, pa një qati dhe nuk e një azja. Por rrallë të parë, veçë dy dhama për gocët, duat futë fëmit në shpi dhe gocën duat të shëraj. Që shëndeti i Aleksandrës është mirë rëndësishme. Po. E cila më tërgovej, e dashë Aleksandra që ndjenë dhimbje? Shumë dhimbje ndjenë. E dhe thej mame të mame dhe më dhe më veshka, më dhe më veshka, më dhe më në këmë, dhe mame, mame nuk ka së të bëjë. Nuk keni vajtë vrasë njëherë të doktori, vetëm kërri që në vogël, 4 vjetë që ju nuk e mba një mëndë, që ju ka quar nëna për vizit dhe aty... Jo, nuk e mba një mëndë. Sot jeni 15 vjetë dhe asë njëherë nuk keni shkuar të mjeku. Jo, s'kam patur lekë atë shkuar. Dhe kur këtë dhimbje të forta?
kam dhënë të forta, nuk kam që të bëj qaj, nuk kam që të bëj. Më dhe imi shumë velka, nuk kam që të bëj, më rri. Më thotë modra, modra që a gëdhë. Modra e vogël? Po. Që a gëdhë modra, thotë më dhe më veshka, të e zedhe ajo që janë. Ku të më shërosh e ti modra si gjithë shoqet e tira që i këthët. Dhe mua vjen keq dhe më rëndësishme dhe primare është pikërisht shëndeti vajzës. Po. Për të bërë një vizit, pa dyshim që emisioni i sotëm do ketë reagime. Dhe unë e besoj këtë gjë, që do ketë reagime dhe ajo që duhet të marim për sipër, edhe ne si redaksi është pikërisht shëndet i vajzës. Po, i vajzës. Përderi sa vajza ka dhimbje të vazhdushme dhe nuk mund t'i duroj do t'ato dhimbje, sepse ka probleme me veshkat. Po, ka probleme. Dhe nuk e dim në qëfar gjëndje mund t'jetë shëndet i saj, shumë e rëndësishme që një orën për para ajo du të shkoj të këmjeku për të bërë një vizit. Ndërko, shoj që e motër ke pikërisht atë të voglën, kështu e cilëson. Atë e kam. Flisni bashkë me njëra tjetërën. Ma të flasë, është do gjatë që kam. Besoj si motër e madhe, jep kura e motërës e vogël. Po, ja. Kura jo nuk ndihet mirë mes shokve dhe shoqeve në shkollë. Po, i them, do bëjmë dhe në zemër, mos e vramandje, do bëjmë dhe në si gjithë më shoqit e tjera. E përjeton shumë motëra e vogël? E përjeton shumë motëra e vogël? Po. Po, duha të bëjmë dhe unë e motëra, ku të bëjmë dhe unë? Unë se në do bëjmë dhe në motë, do vijin ditë dhe në japi zoti dhe në vijin ditë të mirë. Me mësime si shkoni? Me mësime nuk mësoj. Nuk mëson? Jo. Nuk kam mësuar që në vogëlish, ne që kam patu probleme. E nuk kam mësuar do të. Motra po, me vla mëson, po unë jo. Në që klasë e shkon? Unë e mbarova, në klasën 9. E mbarove klasën e 9? Po. Nuk dole mirë me nota? Jo. Ka ngellur ndonjë provim që duhet shkosh në vjeshtë? Jo, më kaloj mësuesi, kujdestar. Ju kaloj mësuesi kujdestar? Po. Por në gjimnaz do shkosh? Jo, nuk e vazhdoj dot. Pse? Se nuk mëson? Edhe nuk mësoj dhe më tadhin shokët, thot si e smur. A nuk qëndroj dot, të rri në bank. E dashur, unë të uroj shëndet. Shumë faleminderit. Dhe do bëjmë të pamundrën që ju të bëni një vizit, të mësoj si është gjendja juaj shëndetësore, të kurohoni sa më shpejt, sepse nuk e dim se realisht si mund të jetë gjendja juaj shëndetësore, por unë të këshilloj që shkollën ta vazhdosh. Do shta do mbledhësh pak forcat. Unë e kuptoj që ju nuk keni kushte në shtëpi. Unë e kuptoj që ju nuk keni ushqimin e përditshëm. Kjo nuk nuk mundet të siguroj ushqimin e përditshëm. Ajo më tregoi që shumë herë fëmijët flenë me barku mbosh. Po, nuk kam bukë ndarë. Dhe librat janë në plan të dytë për ju. Po. Por ndoshta duke mbledhur pak forcat. Okay. Duke qëndruar më gjatë mbi libra, ti mund t'ja dalësh dhe mund të mbarosh dhe gjimnazin. Mund të dalë. Sa e rëndësishëm është arsimi. Është shumë. Dhe ta kuptosh një ditë se sa e rëndësishëm është arsimi. Po. Dhe sa motra e vogël mëson? Mëson. Edhe vllaj. Edhe vllaj dhe motra mësojnë të dy. Marrin nota të mira? Po. I kanë qef librat? I kanë qef të dy. Besoj që të ty i shprehin dëshirat. Çfarë ka qef motra Razia, e cila më preku shumë, që Gjilda Durishti gazetaria e kishte nisur direkt kronikën me sinkronin, pikërisht me atë video që fliste, ajo 10-vjeçare dhe vetëm qante në atë video, dhe na preku shumë. Çfarë dëshira shpreh Razia? Ajo thotë do bëjmë dhe unë të ndimoj dhe unë njerëz. Do të ndihmoj njerëz kur të rritet. Po, ashtu ka dëshirë të bëhet. Dua të bëhem si gjithë të tjerë, thotë që ndihmoj njerëz, edhe unë ashtu do bëhem, thotë. Si emisioni Pa Gjurmë, thotë. Ashtu do bëhem dhe unë. Sepse na ndiqni. Po, po. Edhe fëmijët ta ndjekin. Kemi. Po, edhe fëmijët. Do shta ndonjëherë fëmijët në mosh nuk duhet ta ndjekin këtë emision, i cili trajton temat e rënda. E po, ne nuk e një kemi aty në shpia jonë, se televizor nuk kemi, një kemi në kushurirë. A, nuk keni televizor? Jo, jo. I shikoni emisionet apo qofte dhe emisionet tuaj të preferuara tek kushuriri? Po, ati e ndjekë. Kush është lënda që i pëlqenë më shumë motërës? Për qëfar e ka shprehur dëshirën?
Razia. Matematika. Matematika. Po. Po vllai Mateo? E vllajt. Matematika. Po. Po vllai si ndihet në shkollë? Ka shok të mirë, shok të ngushtë? Po, shokët mirë ka. Po ti? Vllai nuk e tallin, po mamu tallin, do njes muri e kështu. Mos u afro afër nesh, se jes muri e budallaçë, ku do na vrasësh? Nuk më afro në afër. Ma vje keq që gjë pas ka ndodhur brenda shkollës. Si quhet shkolla që ju studioni? Emri në shkollës? Slatin. E Slatinjës. Po. Shkolla e Slatinjës quhet. Po, nën vjeçarja. Si? Vëgjet Korqa quhet. Po, quhet shkolla e nën vjeçarës në Slatinjë. Unë uroj që të ndiqemi edhe nga mësuesët. Sepse ky është një denoncim që ju po e bëni, nëna më tregoi që ka shkuar shumë herë dhe ka kërkuar ndihmë të mësuesja kujdestare, gjë të cilën ajo e ka përcjell. Po. Ka thënë që do marr masa, por vajza tregon që nuk janë marr masat. Ju nuk keni asnjë shoqi, asnjë shok në klasë? Jo. Po në bank qëndroni me kë? Vet. E vetme? Po. Askush nuk u shoqëron? Jo, askush. Më tadhi. Që ishin me mua. Aleksandra. Ti je një vajzë shumë e zgjuar, edhe për posë që je një vajzë shumë e sinqerë dhe tregove që unë nuk kam mësuar në shkollë. Jo, nuk kam mësuar. Dhe duke parë rrethanat në cilët ju jetoni, atë që po rrëfen nëna e kuptoj qartë. Po. Pse nuk je aq afër librave? Nuk e lidhë dot, na që të syri nuk e kam mirë. Nuk shikoj fare më të syri mirë, shkoja nuk dalloj. Pse ke probleme edhe me shikimin? Po, nuk i dalloj dot syri. Në mësuesja do njërë më thot lexo Aleksandra. Ajo mirë ka, po nuk lexoj dot. Nga njëri sy keni probleme? Po. E më hajtë ky. Nuk shikoni? Jo, nuk të shikoj, më ketë nuk shikoj. Që edhe për sytë besoj vajzës nuk i keni bërë kur vizit? Jo, për sytë jo. Jo ka shfaqur si problem dhe ju nuk i keni bërë? Jo, nuk i kam bërë vizit. E tashu Aleksandra, një mbytur në borgje, më the. Po. Me zipret atë ditë kur merrni ndihmën ekonomike. Po. I marri ndime të je japim, nuk majmë gjë për shpim përste. Lam borgjet? Po. Dhe njës prap muajnë me borgje? Prap e njës muajnë me borgje. Edhe këte kur i rda sot, ja mora akunatës, lekët. Edhe lekët e rrugës? Po, lekët e rrugës. Ka vajtë rrugë me vlanë, në po, këmë e kemi marrë. Kemi vajtë në këmë e kemi thënë, o jallë, kemi bëj një mësion për të nëndimuar, mi ka thënë edhe jo në kalëmën. I kërkuar lek borxh. Po. Që të vinit në Tiranë. Po. Po. Edhe ai na ka dhënë. Edhe ajo gëzuar që tha, "Shqyr bish u bë kësmet për ju." Dhe unë uroj me zemër që ky emision të shërbej këtë pasdite për familjen tuaj, që besoj që ndiqemi dhe do ketë reagime qoftë nga shërbimi social shtetëror, shërbimi social që kap pikërisht zonën e Pogradecit, por edhe nga institucionet. Pasi ju jetoni në kushte tetë të vështira, ekstreme. Nuk rrim dot. Aleksandra, po si Adel? Nuk kam që të bëj. Kur fëmijët të kërkojnë ushqim? Kërkojnë. Gjithë gjë kërkojnë fëmijët, po nuk ku am lidh dot. Nuk ku am lidh dot. Su bëjshë amat aty dalë i ki. Dalë për jashtë arë edhe qaj, s'kam që të bëj. Nuk do që fëmijët të shikojnë që loton. Po, nuk do ati prek dhe fëmijët.
ka thënë gocës madhe. Ndoshta, a i ka të vështirë të përballet me realitetin? Një realitet që a i e di se ka jetuar vetë në atë familje. Ka bërë një zgjedhje, ndoshta, nuk jam askush ta paragjykoj, por nuk është e duhura. Ti ikësh të largohesh dhe ti lësh fëmijët. Pikrisht në një shtëpi të rënuar, me një nën e cila nuk mundet dot dhe nuk ja del dot për t'i rritur. Dhe kushurinë e burrit që të hapën derën dhe të dhanë këtë shtëpi, ti jetosh, sot kanë vënë një kusht që ti duhet ta lirosh. Po, të dalësh ta sa do vë. Do dalësh dhe bëjt fjalë për punë ditësh dhe javësh që ju du të lironi këtë shtëpi e cila është totalisht e rënuar. Kjo është e pabanushme si shtëpi. Pabanushme është. Dhe duket qartë nga këto video, por edhe këtë shtëpi ju duhet ta lironi. Po, ju ngjeni një vërtet një qiell të hapur. Po, në plasmas do dalim pasaj. Si në plasmas? Do bëj një plasmas, sa mos izoj me një strehë, që ta shoh fëmijët. E kjo është vërtet uluritëse, të dëgjosh që në vitin 2021, në një fshat shumë afër Progradecit, një nën të përfundoi me tre fëmijë të mitur në një plasmas, se nuk ka ku jetoj. Ndaj unë bëjtire gjithi solucioneve të kësaj zone, nëse janë duke në ndjekur të reagojnë, të marin masa pikrisht për këtë nën, për Antoneta Toron, e cila është 38 vjetë, shka tre fëmijë të mitur dhe ka ngelur në qiell të hapur. Unë uroj dhe shpresoj që të ketë reagime dhe e besoj që të ketë reagime edhe nga institucionet, pasi është shumë e rëndë, ajo për cilën ju më rrëfyet në studion e emisionit Pa Gjurmë, dhe sinqerisht unë lutem për ju të bëhet më e mira, për ju dhe për tre fëmijët. Do Zoti, tre Zoti dhe ju. Ne do mbetemi bashkë në kontakt. Ne si gazetarë ju premtojmë që do bëjmë të pamundrën. Do trokasim kudo, do bëjmë të pamundrën që të ketë reagime dhe ju të merreni. Dhe ju kemi besim, që kur e bërat kërkesë, dhe ju kemi besim. Kush më shkruaj ti, i pari? Ju keni shkruajtur? E më ka thënë një trupë, që bëj kësaj e pasat të ndihmojnë. Dhe je lidhur më njëherë me redaksinë e emisionit Pa Gjurmë, na ke shkruajtur në WhatsApp, mos gaboj? Po, WhatsApp. Tek numri i redaksisë që ndodhet poshtë ekranit? Po. Dhe më njëherë është përgjigjur redaksia, ju kanë marrë në telefon? Po. Uroj, uroj të bëhet më e mira, më e mira për ju. Dhe dua ta mbyll me një mesazh. Do ta nis me ty Antoneta, me ty e nisa. Po. Një mesazh që nuk e di se kujt i drejtohesh. Do të thaj gjithë atyre njerëzve që janë duke na parë në këto momente. Për të ndihmuar. Lutem tër. Radhë të parë ju dhe këtu lutemi. Për ndihmë, nuk ashtu nuk kam ndjekur njëri tjetër për ta shoh përveç juve që keni ndjekur vazhdimisht. Juve u lutem radhë të parë, Zotit, inshallah, dalëshim dhe ne si gjithë tjerët. Dhe ta uroj. Aleksandra, po. Besoj që tani po na ndjekin të gjithë në fshatin Slatinj. Po. Shokët, shoqet, mësuesët, të gjithë. Po. Besoj që e ke një mesazh. Uroj dhe mua të ndihmojnë si shoqet e tjera, të bëhem dhe unë si shoqet. Të bëhem dhe unë të rri njëri si njëri dhe unë. Të rri të mamë që të kurohesh, që është më e rëndësishmja. Po, të rri dhe unë si shoqet e tjera të mamë. Dhe më vjen mirë që dhe këtë mesazh, që të jem si gjithë shoqet e tjera, se kur themi si gjithë shoqet e tjera, do thotë që dhe ju do luftoni për të vazhduar në shtator gjimnazin, po, të hyni në vitin e parë në gjimnaz. Po, doj. Dhe këtë gjëna i premton. Po, të premtoj. Dhe unë uroj shumë suksese. Jo vetëm ty, shumë, por edhe motrës, edhe vllajt, të cilët mësonin. Mësonin shumë, merrni nota të mira. Po, vllaj e motra, të dy. Ju falenderoj
që ju pata këtë pasdite në Report TV dhe pikrisht tek emisioni që unë zhvilloj të emisioni Pa Gjurmë, uroj të jemi ndjekur, të ketë reagime për ju dhe ne do mbetemi bashkë në kontakt. Pa. Ju falenderoj. Ropsi dhe ju e shumë faleminderit. Dhe kështu dashumish, kemi ardhur në fund edhe për këtë pasdite me këtë histori vërtet të dhimbshme të familjes Tora, me shpresën që do ketë reagime dhe do ndihmohet. Ne bashkë do të takohemi sërish të live me emisionin Pa Gjurmë të hënën, mos harroni, Pa Gjurmë jeni tek ju nga hëna në të premte live ora 15, vetëm këtu në Report TV. Bashkë miru pafshim.